是不是猪的？开始，你们，我们俩，你这样，你给我有事。我昨天你才来的兄弟，我非他们里在的老大叔们。Oh, she's married, no one more trampati.
janer jo kunoj dise Ov moj janë dal të shqipto shkoderovat Ah, boj moj zhine personi Ov ma sa ku ka ti paj thoban Ov aj të nërë mo gjo kun ton Ov e na paj të njën botre dhe non Yeah, it's a matter of
седа.